Cako, se më kujtua, para të flasim pak për pse ky Trumpi i bie Venezuelës, po godet ndërkohë këto anijet me, që ai thot janë kështu me droge, këto anijet thot shpejtat që janë me droge me të gjitha. Mafjes Tren de Aragua, është një grup mafios atje. Për kuptua çfarë fshihet brava, më thuaj të lutem tek fabula e parë që kishim, kur më the që parë që Spaku është pjesë e Deep State-it në Shqipëri, apo jo? Ke një listë emrash sa kohë shumë, ke një listë emrash shumë në Shqipëri që janë Deep State? Emra kështu të përveshëm, që kanë qenë dhe që janë aktualisht. Shiko, ata kontrollojnë institucionin, kontrollojnë, për shembull, kapën, njëshin. Jo, po ke ti një listë emrash, mund të na thuash? Emra që ti njeh që janë Deep State, për shembull. Po Deep State-i më i madh në Shqipëri, Ramsesi është. Ramsesi është, ai punon për ndërkombëtarët, nuk punon për shqiptarët. Ata i thonë... Mi, po, për te, dakord, ai dihet, patjetër se ai... Po, ka fjalën... Si organizatë, para është organizata e OSBE-Odirit, që vjen certifikon zgjedhjet, ajo është Deep State i parë. Unë them këtu në Shqipëri, më burr. Nuk po them organizatë huaja, unë them në Shqipëri. Kush janë personazhe që ti i njeh më, që bilek mund të kesh dhe muhabet, që kanë qenë deputet, që mund të kenë qenë ministra etj, që ti mendon që janë gjithmonë pjesë e bllobit, pra që janë gjithmonë pjesë e shtetit, nuk dalin asnjëherë, dhe kur s'kan post, janë prapë atje. Shiko, të thuash që është pjesë e Deep State-it, do të thotë që përfiton dhe paguhet për tyre. Në këtë kuptim nuk di të them ndonjë emër, po shumica e këtyre krerëve të institucioneve shqiptare kanë qenë të manitur nga Deep State-i dhe të orkestruar për tyre pa shpërblim. Më kupton? Unë di për shembull vetëm një që s'ka qenë pjesë e Deep State-it në institucionet e larta dhe ky është Ilir Meta. Vetëm ata, këta nuk e kanë komanduar dot në fund, domethënë kur ishte president. Më përpara ka qenë pjesë e tyre dhe ky, ka qenë jesmeni tyre, po më vonë kur ata i shpallën luftë edhe ky ju kundërpërgjigj duke... Ose Berisha është Deep State, thua ti, Cako? Në Shqipëri, për Shqipërinë, jo raport me. Berisha bashkëjeton me ata, nuk konfliktuohet, përpiqet për gjëra që nuk i prishin punë t'ju lëshoj pemë, domethënë ndjek atë parimin e zjarrit, as shumë afër, as shumë larg. Por nuk është... Për shembull, Gramos Rushi, është Deep State në Shqipëri? Ose ka qenë dhe është akoma? Gramos Rushin po ta pyetësh çfarë është Deep State-i, nuk e di, kështu që... Nuk ka rëndësi, mos e di ai. Problemi është me atë që ai përfaqëson. Shiko, a e shef si Deep State apo jo? E majta shqiptare gjithmonë ka qenë Deep State, edhe në kohën e komunizmit. Ata ishin pjesë e Internacionales Komuniste. Ata theshin të jemi vëllezër për shembull me gjithë komunistët e botës, dhe ana tjetër vrisnin vëllezërit e tyre këtu në Shqipëri. Pra gjithë komunizmi ka qenë Deep State. Këta bën një eksperiment Komiteti 300-ve, kur e ndan botën në dy pjesë, edhe thanë do bëjmë disa shtete pa fe, pa prona, ku pronari madh duhet shteti, pa transport privat, ku transporti duhet publik, pa prona tokat e omorën të gjitha fshatarve, i lam pa toka, pa kafshë shtëpiake, dhe po të shikosh, këto janë disa nga pikat e programit Agendës 2030, nga e cila e OKB-s, që në fakt quhet Agenda Rockefeller, që Trumpi e ka tërhequr Amerikën nga këto agenda, mos përdorimi i karburanteve, mos përdorimi i mishit, tash mish sintetik, nuk do lejohen të jetojnë njerëzit vetëm në përburgje digjitale, qytete digjitale do futen të gjithë burg pa tela, do më të do mblidhen, nuk do lejohen të jetosh në fshat, nuk do lejohet të kenë bujqësi private, do t'ju merren gjitha, si në kohën e komunizmit, pa fe, kupton, ato eksperimentet e para u bën këtu në Shqipëri, në fakt, dhe tash në Shqipëri po bëhen këto eksperimente. Arben Rakipi, ish prokurori, që edhe sot ka një këshuaj, ka një post, në duke që asnjëherë s'ka kuptuar çfarë posti ka diku këtë kjo reforma drejtësi. Duke di, jo, është thjesht dekani më duket i kësaj shkollës së magjistraturës. Arben Rakipi, sipas teje, është Deep State? Këta janë kështu pyslëpirsa, më kupton? Jo, prit. Nuk thash tani për të gjykuar. Them Deep State, jo Deep State. Arben Rakipi, është sipas teje apo jo? Pa i paragjykuar se çfarë janë. Po çfarë të them më çani, mund të jenë budallënj, kupton, ata i joshin, i paguajnë, i bëjnë dhe i thon bëni kështu këtë kodin penal dhe i bën, kupton. Kupton.
Nuk po flas besoj që ka nivela dhe amon, nuk ka nivela. Janë gjithmonë prapë. Ata janë servila që i servilosen atyre që i kontrollojnë atje. Po prit, kanë qenë. Nuk mund të them që kanë qenë gjithmonë morca. Ti je dipset, do të thotë të marrësh pagesat larta dhe të dish agjendën e tyre dhe ta mbështetësh agjendën e tyre me koshiencë, jo pa koshiencë. Këta e mbështesin pa koshiencë dhe pa paguar. Thjesht ju japin sa privilegje të vogla atje, i blen me 5 lekë, e i thonë bëni kështu që Ore pyetje, dakord. Gens Ruli është deep state? Gens Ruli po. Po pse du t'i kujtoj unë ti këto parë? Nuk kujtoj është do të vetë? Gens Ruli po. Gens Ruli di gjitha agjendat edhe është i gatshëm të bashkëpunoj dhe ka bashkëpunuar me ta sa herë ka qenë në nevojshme. Gens Ruli po. Ai është i di këto gjëra. Kurse pra Berakipit çat temon, ai është kod atje ndaj kockë çfarë t'i japin. Edhe shikota çka ka bërë, kodin penal, ai ka vendosur gjëra. Po lemo se nuk ta thash për jo pse do flasim për gjithë tjetër, prit mos më ikte këta, se nuk më duhet merrem me këta. Njerëzit e kuptojnë tani po flasin e bashkë, nuk kanë nevojë të futemi detaj. E di çka ka vendosur kodin penal, ka vendosur. Po nuk do kalojnë ato pra, jo, ran ato. Po janë shumë të rënda këto, mo, të njerëzve. Ran më burr, ran. Nuk kalojnë ato më burr. Po mirë, po ky i ka vënë ama. Ishte provokim publik për të parë deri ku do reagonte. Por nuk kanë rënë të gjitha. Në eksperimente më burr. Ky ka vënë dënime 3 deri 5 vjet për ata që s'mbajnë maskë në rast pandemie. Më kupton? Ata që kundërshtojnë agjendat, ata që kundërshtojnë vaksinat me detyrim. Ishin të rëndë të kanë maskarejnë mo që vën këto mo, kupton? Këta duhen varur atje në sheshit Skënderbej. Këta njerëz që vën të këtilla gjëra që duan të vrasin lirinë e popullit të tyre. Më kupton, për 5 lekë që fitojnë. Pra, po të kishin gjë në dorë, të shohim. Me ishë mape këtë mope. Do t'i vënë, po jo, po ti mos unë zefne, se ti e njeri Po janë të rënda këto moçane, ja kupton, këta duan vrasin lirinë e popullit shqiptar. Ore, po një sekundë, ose ocako, ore, liria nuk të dhurohet njëre për gjithmonë, liria duhet harruar çdo ditë lirinë, liria është gjë që po nuk e mbrojtë. Çfarë po bëjmë ne, pra, çfarë po bëjmë? Ja për këtë po flas. Po pse ti kujton se ruhet liria në studio? Po sa herë më jepet, po ne do bëjmë. Po jo, më sa liria ruhet gjumë zinxha. Cako liria ruhet në sabodrume të tjera, valla, cako nuk ruhet në studio, më vjen keq tani lutem mos u bë, ti tani i di sa gjëra o burr. Shiko. Kjo i bën tani nuk është vetë, është vetë fasadë e regjimit o burr. Ti kujton se je duke bërë lirinë e njerëzve tani ti këtu. Është thjesht fasadë o burr, o cako. Ne thëmë asgjë, dhe ti je dakord me mua. Janë të gjitha ecin nga para. Tani këtu, dëgjoj që vllajnë ta. Dëgjoj pak të mbaj pakun tani në linjë, se mos më nxeht, se me zit kemi. E thamë dhe për Gens Ruli është e ti, po. Gens Polo, është deep state, jo? Nuk është. Besoj që po. Është dhe aji. Po, dhe aji di agendat. Është në i lojë, është në i lojë. Mund t'jenë në lojë, nuk i di, janë apo se janë mason këtu në Shqipëri. Ky tjetri, që ka qenë mik i ngushtit Tosnanos, në Djes Pasi, Shkretinano, që nuk është më mesnesh. Ky tjetri, Bashkim Zeneli, që se e kujton. Që ka qenë ambasador... Se kanë qenë vazhdimisht, kanë bërë karierë jashtë, mund t'jenë të përshirë. E kupton pra që po them për njerëz... Po qikosh ke pasur të shkrimet Mitro Qelës si këto kohë të fundit, ku Mitroja të regon se si të ndjerit Gramos Pashko, Mitros, ju është propozuar në vizitat e para që kanë bërë në Greqi, që të hyni në lojat masonike greke të Greqis, aty janë ndihmuar dhe ngritja e lojave bulgare, pra masoneria nuk është gjë tjetër, veç se një pjesë e deep state-it, që kërkon të ngretë deep state. Pra, ideja është, kur them deep state, ideja është që, pra, thua njerëz që ndikojnë në agjendën publike në mënyrë të heshtur. Kjo është ideja, pra. Po. Dhe, shikot... Po gjuna, se kemi vënë të titullin që e dogjëm, gjuna, e dogjëm, më kështë e tullë më vete. Ke dogjëm? Jo, dogjëm, se ka vënë titullin e Venezuelës ati onë, po dhe hop, unë ngellën të kjo tani. Po mirë, ma dakord, flasim për Venezuela. Venezuela... Ja, një sekund. Qa ka këtë Trumpi tani? Mo do të më thuash lojnë që fshihet në brapa sako. Se e kemë parë tani Maduron, po e bënd thop. Maduron ndje ka dalë nga ne vetë, tani thomë duke se është trequr, Maduro se është trëmbur, se që i thotë jam gati të bashkëpunoj e kështu, po deri para pak Maduro ja këthente po me ditë monedhë. Tani, kuptohet që gjitha Amerika Latine, gjitha ozonat, gjitha Amerikat atje, janë se thuash, janë po themi, në regjimin, po themi në thonjë za Amerikanë, shtetë bashkuara, dakord, janë në kontrol në tyre. Janë kive. Që quajnë ata, janë kive. Janë shtete që Amerika mund të bishtë dojat, janë durin se ardojt e nuk të Jo, në të gjitha. Jo, në të gjitha, por në përgjithësi. Ka një urejtjet madhe në vendet latino-amerikane, kundrejt janë kive. Tani më thuaj të lutem. Kolumbin e ka në tutet. Ti që meresh me pjesën e poshme të icebergut. Se përgjithësi njëzë shohin vetëm majën e icebergut.
Mund të më thuash cili është halli i vërtet i Trumpit me Venezuelën? Është kompleks. Ma Në radhë të parë E fjalë më sa më në Venezuelë thjeshtë, janë pasurit më të mëdhaja në toksoret të hidrokarbureve. Mendohet që Ka naftë të madhe? me madhe janë botë. 300 miliardë fuqi, mendohet që ka... Seriozisht e ka? Po, me madhe janë botë. Venezuela ka. Po kush e kontrollon tani këtë naftën atje? Atë karburantin e blejnë kryesisht kinez. Dhe ashtu si ndërhyri Trumpi dhe për... Pra është nafta, thua di nga kanalin e brava. Panamat, po është komplekse, më po ta them. Ashtu si që mori kanalin e Panamas, që e këshin marrë kinezët, ishte lidhur një kontrat koncesionare me disa kompanit Po fuqishme kompani, kineze. në kin, po. Ja u mori Trumpi, sepse kanalin e Panamas në fakt Amerikanët e kanë ndërtuar dhe nga viti 70 sa Carteri ja u fali për administrim. Mirë po këta gabuan se u lidhën me Kinën. Edhe Trumpi ja u mori se s'do të lërë që Kina të ketë kontrol në Amerikën Latine. Një nga vendet ku Kina dhe Rusia kanë influencë në Amerikën Latine, përveç Kubës, është dhe Venezuela. Venezuela, ndryshim nga Kuba, ka pasurit të mëdhaja, si shtë thash, natyrore dhe gazi, po ka dhe minerale të ralla, për të cilat Venezuela ka lidhur qeveria e Venezuelës, Maduro ka lidhur marrëveshje me Kinën për t'i shfrytzuar, dhe Trump po ndërhyn duke përdorur preteksin e kontrabandës kokainës, po, të drogës, kur në fakt nga Kolumbia dhe nga Ekuadori qohet sasia me madhe e drogës në Shtetet e Bashkuara, por me qenë se Shtetet e Bashkuara kanë një influencë të madhe mbi qeverit e këtyre dy vendeve, nuk i shpallin këtyre luftë, por Venezuelës i shpallin luftë me qëllim që ti prarsye pra gjeopolitike dhe ekonomike, janë këto kryesisht. Por unë mendoj që një nga arsyet është edhe kjo goditje bëhet në marrëveshje me dinastinë financiare Rothschild në mënyrë të fshehtë, sepse Venezuela është një nga vendet që nuk e printon paran në tek Rothschildët. Pra nuk janë Rothschildët pronar të paras venezueliane. Është sigur kjo? Po, është një nga 3-4 vendet që kanë betur në botë që nuk e printojnë paran ke Rothschildët. Pra Rothschildët nuk janë pronar të paras venezueliane. Dhe sa erë një histori ka pasur luftra në botë, gjithmonë bas një luftë dhe një humbje të një vendin në luftë, ose kur ai vend ka kaluar në kaos, kushti për të qetësuar dhe për të vendosur rendi ka qenë që paraja të kaloj në dorën e Rothschildëve. Në qoftë se ekonomin e një vendi e konsiderojmë si trupin e njeriu, financat janë zemra e trupit, aq rëndësi kanë. Dhe ashtu si trupi që erë pas ere kërkon të dërgojë më shumë gjak ose më pak gjak, ashtu janë dhe këto politikat e inflacionit dhe deflacionit të paras. Dhe gjithë këto arsye komplekse kanë shkaktuar këtë konflikt. Por Trumpi dhe Amerika janë përballë një rreziku, sepse në qoftë se këta do ndryjnë ushtarakisht, sepse kanë dërguar 10.000 ushtarë në detin e Karaibe përballë Venezuelës, në veri të Venezuelës, dhe është një nga aeroplan mbajtëset më të mëdha në botë, që është Jimmy Carter, ku janë rreth 30 e ca avion dhe ka dhe avion B-52, që janë avion më të fuqishëm për të ditur ushtarakisht në luftë, dhe Maduroja ka kohë që ka propozuar në përmjet Katarit, ka ndërhyrë Katari, ka bërë atë rolin e ndërmjetësit. Si gjithmonë ata. Dhe Maduro ka kërkuar që të largohet dhe të vendoset zëvendës presidentja si president i përkohshëm i vendit, derisa të kaloj mandati, sepse në 2024 janë bërë zgjedhjet 5 vjeçare dhe deri në 2029 Maduro kërkon që ta mbajë kjo pushtetin. Po pse kërkon? Po pse pranon Maduro gjithë? Po te kjo ka garancinë e jetës vetë. Po s'ke fjalën për Trumpin, ku thua mos thuaj për Trumpin që kërkon këtë? Jo, Maduro e kërkon zëvendës president. Si Maduro është gati të dorëhiqet? Po nuk e ka pranuar Trumpi këtë, ka kohë që e ka kërkuar, ajo ka 10 ditë, 2 javë. Pa i pse bën nga Afrika, është tërmbur vërtet Maduro? Po, ai... Mund ta godasi Trumpi realisht? Edhe pse arsye thua ti janë
Geopolitike, geoekonomike. Ushtria venezueliane ka armatim rus të sofistikuar, nuk është një ushtri e dobët. Po prap tani ish. Janë Amerikanët përballë. Është një shtet me rreth 30 milion banor, 28-29 milion banor, dhe ka një buxhet relativisht të fuqishëm për të bërë rezistencë, rreth 32 miliard dollar, jo shumë të madh. Ne për shembull që jemi 2-3 milione, kemi rreth 23-24 miliard dollar. Ata janë, do me thënë, 13 fishi tonë si numër popullsie, pra e kanë të ardhurat për frymi, kanë shumë të ulta. I kanë të ulta, po pra? Se Shqipëria, pra ka një fukarallek në... Nëse, nuk diskutohet, pra, rezistencë mund të ketë, dhe atyre është shumë e vështirë ndaj gringove, i tepër në atë zonë që ata e kanë, se thua është ekskluzive të vetën gringot, po problemi është... Problemi është që dhe Brazili, që është nga jugu, kufi me Venezuelën, e shikon me shqetësim penetrimin e Shtetet Bashkuara në Venezuelë. Në një takim që pati Trumpi në Korenë e Jugut me presidentin e Brazilit, Da Silvën, në qoftë se ranë sy shumë aroganca e qëndrimit të Da Silvës përballë Trumpit. I ka qëndruar me Camp, e ka mbajtur karrigen më të spostuar në krye, do me thënë afër murit, nga Trumpi, dhe kjo përkthye si një arogancë e tij ndaj Trumpit. Argentina i kohësisht është shqetësuar, Kili është shqetësuar, Paraguay janë të shqetësuar, janë shtete që nuk ju binden jankive në Amerikën Latine. Jankive i quhen. Po, dhe mund të ndodhë një eksplozion i gjithë Amerikës Latine kundër Shtetet Bashkuara, dhe do të bjerë autoriteti Shtetet Bashkuara në qoftë se u mbet të luftë si fuqi, jo si superfuqi e madhe ushtarake, e para, dhe nuk do të luaj do të një rol bindës si negociator në paqen e luftrave që po ndodhin, siç është paraqitur Shtetet e Bashkuara në lindjen e mesme në Ukrainë përballë Rusisë. Në qoftë se ata do ta humbnin këtë luftë, Amerika do t'i shkatërrohej shumë reputacioni, por dhe në qoftë se do ta fitojë, do të mendoj që do të ketë një kosto afatgjat ku Amerika Latine do të ngrihen, sepse kanë tjetër kulturë amerikano-latinët. Kanë kulturë franceze, spanjolle, latine, dhe janë kundër kulturës britanike dhe kundër dominimit politik të britanikëve të jankive në... Dhe thua Trumpi ka thjesht presion këtë vlla, do i ta të përullet ky, dhe pastaj të ullet mbi marrëveshje. Nuk është do e godasi vërtet ajo. Shiko, se ai thonë unë do të çoj ushtrin. Maduroja, industria e naftës në Venezuelë është shtetërore. Kompania shtetërore i shfrytëzon rezervat e naftës. Trump i ka vendosur embargo dhe nuk lejon që anijet kineze dhe venezueliane me cisternat e naftës të dalin të transportojnë naftë. Dhe ekonomia e Venezuelës ka rënë shumë sepse ka qenë një ekonomi që bazohej ke tregtia e naftës. Maduro, përveç koncesionit që i bëri Trumpit për të larguar vetë dhe për t'ia dhënë zëvendës presidentes, i ka dhënë dhe një koncesion tjetër ku të përfshihen në privatizimin e ekonomisë së naftës këto ExxonMobil, këto kompanitë e Rockefellerëve. Mirë po, ai ka bërë ca propozime që këta të privatizojnë vetëm një pjesë të vogël të industrisë së naftës në Venezuelë, dhe pjesën kryesore dominante, kontrollin e tregtisë së naftës, të nxjerrjes dhe të përpunimit dhe të tregtimit, ta mbajë shteti venezuelian. Pra me këto dy propozime kryesore i ka vajtur Maduro e Trumpit që të mos ketë luftë, dhe Trump nuk i ka pranuar. Çfarë kërkon Trumpi për fatin? Trumpi kërkojnë që e akuzojnë që në vitin 2019 ka bërë farsë elektorale kur është zgjedhur president dhe ka fituar kundërshtari i tij, cilin e njohin si president. Edhe i thotë që duhet të rikthehet ai, janë dy në fakt kundërshtarë të Maduros në politikën e brendshme, dhe Trumpi kërkon që këta dy të kthehen si dy liderat politik të opozitës kryesore. Po Maduro nuk i pranon që këta të marrin pushtetin, sepse i konsideron si pjesë e Shtetet Bashkuara. Pare sa muajsh, Cako, se po shifja ndërkohë po më kujtoj, tani dhe më doli si lajm, Maduro pare sa muajsh është shprehur, bile e kemi me zë dhe figurë, gjuna që nuk e kemi sot, fatishe Fahim, se do e kësha dhënë Ledios, është shprehur, ka thënë, që banda shqiptare po ndërhyjnë në zgjedhjet tona me urdhër të amerikanëve, pasi ai arrestoi rreth 40 armatosur që kishin hyrë në Venezuelë nga Ekuadori.
E tha këtë gjë pas i bëri këtë arrestimi. Ti si e komenton këtë? Si e shef ti këtë histori? Pra, për të bërë më të qartë, a mendon Cako që ka një bashkëpunim shqiptaro-amerikan, po themi, në Amerikën Latine, duke konsideruar fosën e krimit të organizuar shqiptar? Mund të ketë, shiko që mund të ketë. Mund të ketë një bashkëpunim të CIA-s dhe shikut shqiptar, që me personat që janë kapur në Amerikën Latine që mund të kemë pasur aktivitet dhe në Ekuador dhe që e njofin Ekuadorin, dhe ka njerës që e njofin Ekuadorin, njofun njerës që kam punuar në Ekuador. Kanë dalë dhe në media, Jo, ma ata nuk janë kryesor. Jo, ata, ka dalë lajmet për ata. Ka të tjerë që që janë kryesor. Qani, Kole t'jo? e kam sinkronin. E ke? Po. Ja, ta t'i gjëmë dhe pas të vazhdojt Cako. Ja, t'i gjëni më durën që a thotë. The threats that have been denounced by our colleague Diosdado Cabello, that 38 new mercenaries detained. The Albanese mafia that governs Ecuador sent parts of its mercenaries, trained mercenaries, to put bombs in Venezuela, and they have been detained. The Albanese mafia has been denounced. We have them. They were detained, and 3 phones have been seized, and the phones are speaking. The Albanese mafia. And why the Albanese mafia from Ecuador? Albanese Colombian. Drug trafficking from Colombia, Albania, and from Novoa in Ecuador. Why? Because Eric Prince is there. And if Eric Prince is there, then the US empire is present as well. They are behind everything. But if they are behind everything, then we know, and we know how to act in perfect harmony, civic, military, and police union. E pe, besu se nuk është kot, nuk është se i ke këturi më dure, si thotë, a i e di, apo jo? A i nuk është i shmendur të... Atere, Cako, në qofse në këtë marrin të mirë qënë, se unë nuk duaj që të mendoj që kjo është një konspiracion, se nuk ka nevoje të bëjë atje. A i thotë, mendimin, pra punojnë për Amerikanët, thotë. Po. Atere, mos ndoshta kjo shpegon dhe faktin sepse Ramsi është kaq i fuqishëm sot, edhe që ka këtë mbështetje kaq të madhe. Le të themi ca gjëra. Po, ka qenë koha kur ka qenë Bideni në pushtet, në atë kohë me Amerikanët i kishte shumë mirë ai. Jo, po dhe tani. Tani, ku e shikon ti që i ka mirë? Unë kam të dhëna që ai nuk udhëton dot më tanë Atlantikut. Por zotëri, a dëgjove këtë çfarë tha? E pash më? Ai thotë, Janë 2024 në atë. Kjo, Po. 2024, më kjo ka pak kohë që është dhënë. Sa ka kjo, molet jo? Tani është e fundit fare kjo, dhe ke gabim. Është e fundit fare, që në zgjedhjet e 2024. Ka disa muaj pra tani. Kur ai u zgjodh president në 2024. Jo, më valla, jo Maj ka 2025. Në maj 2025 me ke tani, mos e ku e di unë. Pastaj po them. Ai flet për zgjedhjet, thotë. Ndiqe me Zgjedhjet na vëmendje. ndryn thotë. Ndiqe me vëmendje. Jo, jo, doni thotë të krijoni probleme në atë, pra, mafia shqiptarëve thotë, narko. Bomba. Me amerikanët, pra, punonte për amerikanët. A më kupton? Punonte për. Tani pyetja ime është që po të shtroj ty Cako, se ti je fiks njeriu i dur që mund ta kuptosh të skem. Po tani më vjen keq pra. O çan. Mos ndoshta kjo shpjegon arsyeën sepse Ramsi ishte i paprekur dhe kaq i mbështetur dhe nga ndërkombëtarët, pavarësisht se me amerikanët nuk ka dashuri publike. Shiko. Nuk po ngasmon njeri pra. Mos është kjo linjë, mos është kjo linjë vlla. Është jashtë kontrollit. Linja e narkotrafikut Cako, kapesh apo them. E kuptoj. Ku shqiptarët janë me amerikanët, dhe kundër atyre që janë kundër amerikanëve. Po tani të lutem, le të bëhemi pak. Një pjesë e shqiptarëve, le të bëhemi. Një pjesë. Si? Një pjesë e shqiptarëve që janë atje mund të kenë hyrë në këto lloj Kushta e gjitha mo. penetrimesh. Atje, një pjesë e atyre që janë atje. Po, patjetër mos e ka dhe autonom, ore, ka dhe të njerëz të lirë mo që s'janë me asnjë grup. Po them grupi kryesor, valla, janë grupe kryesore, valla. Tani unë duke parë këtë gjë më shkoi mendja, thash vetëm një sekond. Cila është pika e fortë e Ramsit, valla? Pse i gënjen Ramsit dhe i bën për vetë të gjithë ndërkombëtarët? Qoftë në Europë, qoftë edhe në Amerikë. Pavarësisht tani me Trumpin duket se u ka një ngërç. Po ndërkohë kanë ngërç, po nuk është se ka ndonjë sulm ndaj Ramsit, nuk ka asnjë. Prita mbaroj. CIA i bën këto gjëra dhe CIA nuk komandohet kollaj nga Trump. Ah, bravo. Pikërisht, prandaj po them. Mos ndoshta kjo është pika e fortë e Ramsit, se asnjë nuk e thot në media këtë vëlla. Pra, sigurimi i linjës që duan amerikanët, i linjës narkotrafikut, kur them amerikanët, jo populli amerikan, as qeveria amerikane. Strukturat që merren me këtë punë, që duan ta kontrollojnë, dakord me mua.
se dikush do e bëj atë, po se bëri Cako do e bëj unë, po se bëra unë do e bëj dikush tjetër. Ramsi, mos është treguar ka që i zgjuar, sa që ka thënë, ore dëgjoj, këta shqiptarët janë talentuar Allah për të marrë me këtë punë. Se mos e shfrytëzoj Kemi shumë njerëz andej u ka thënë, edhe ty thresim mos bëj ndonjë. Dhe fatikisht ata po bëjnë punën, ata duke e bërë atë punën, job description që kanë vëlla. Janë duke e bërë shumë mirë me sa duket. Tani unë këtë po ta ngrit ty për refleksion, nuk duam të gjejmë të vërtetën sonte këtu, ë. Po më qartë. Po thjesht, po ta mendosh kështu. Pse jo? Se Shqipëria për shembull që ti çudis botën se po prodhon ndonjë gjë të veçantë në teknologji, në ku diun, çka ka, për ç'a duhet, për ç'a cila është gjëja që prodhon Shqipëria më shumë se sa droga, më thuaj ti mua, më shumë se sa talenti për të trafikuar drogën dhe për të lidhur me grupet e mëdha. Pra, mos është kjo arma jonë e fortë sa kohë dhe, nëse po, si ta bëjmë që të jetë dhe më e fortë akoma? Të rëzojmë edhe ata të tjerë tash që si pinde ngringove. Po, pra. Po, të thash që mund të ketë, në qoftë se këto janë të vërteta, që thotë ky patjetër që janë bërë nëpërmjet shërbime sekrete dy vendeve, CIA-s dhe Shikut. Shiku mund edhe me inicimin e Ramës mund të jetë bërë kjo, në hipoteza po bëjmë me logjik, se gjë konkrete nuk kemi. Të jap një rast Po, për ta ndihmuar publikun? po. Se më hedhi mesazh. Ja një rast që ngjan hipotezës tuaj Çani më thotë. Lexoja dhe Cakos. Në vitet 1970-1990, gazetar amerikan, sidomos Gary Webb me serin Dark Alliance, Dark Alliance si shkruhet? Alianca e Zedhë. Alianca e Erët. Zbuluan se disa agentë të CIA-s kishin bashkëpunuar fshehurazi me trafikant kokaine nga Nicaragua dhe Kolumbia. Qëllimi ishte fitimet nga droga përdoreshin për të financuar rebelët Contras, që luftonin kundër regjimit socialist sandinistëve në Nicaragua. Kokaina hynte në SBA, përpunohej në crack dhe shitej në qytete si LA, Los Angeles, duke shkaktuar krizën e madhe të viteve 80. CIA mohoi përfshirjen direkte, sigurisht, por hetimet e Senatit, Komisioni Kerry në vitin 1989, pranuan se agentët e dinin dhe e toleruan trafikun. Gary Webb më vonë u përballë me presion të madh dhe u gjeti i vdekur në 2004, çka ndezi debate të forta publike. Ka dhe një film për Gary Webbin. Është dhe një film. Kjo ka qenë e përzierë me atë çështjen Iran Contras, sepse këta shisnin drogën dhe parat i financonin për këta që bën revolucionin iranian. Pikërisht pa. Po, CIA është e përfshirë gjithmonë, CIA me drogë mbahet. Ky ishte një atës më do themi kaq fort. Po e them unë, mo, jo ti. Pas ti mos e thuaj kaq fort. Jo CIA zyrtare, mo. Elemente ndoshta që as vetë CIA zyrtare nuk i di. Le ta themi kështu ose po. Po këto janë gjëra që i thon vetë amerikanët o burra. Po për shembull, ke libra me mira libra kanë botuar dhe unë që i thon ne kemi frikë, bëjmë një autocensur. Amerikanët tolerojnë kundërshtarët e tyre brenda. Nuk mund të tolerojnë ca vasalë dhe ca mutër që jashtë Amerikës sa kohë. Mos e haro këtë. Se për shembull pyes vetën Allah, për shembull me çfarë u financua Xholani? Ky Al-Xholani që është në Siri tani. Po. ISIS. Po, që ishte i ftuar në Shtëpinë e Bardhë javën e që është i ftuar, që pritet të shkojë në Shtëpinë e Bardhë javën e ardhshme. Kush e ka financuar? ISIS-in. CIA. Në fillim apo jo? Po CIA, Mossadi, MI6 tash. Pra, i kanë deklaruar vetë agjentë të tjerë. Ne kemi krijuar. Rikthehemi te Kolumbia, te Ekuadori që thotë ai atje shqiptarët të Ekuadorit. Si lidh logjike të qëndron ti apo jo? Se njerëzit thonë pasero, çka ka ky Ramsi të fortë valla? Si ka mundësi kaq i fuqishëm këtu dhe bën çdo dojnë këtë vend? Si nuk e kundërshton njeri, si nuk del për shembull, ku diun, një zyrtar i Departamentit të Shtetit thotë se Shqipëria mjaft valla me drogën, mjaft me narko. Dalin këto raporte, por raportet janë rutinë për të gjithë. Si s'ka një deklarant, pra një gjë, një pakënaqësi publike. Pra, është linjë e tyre, mos është linjë e tyre o ca kohë shpytja. Ky. Po. Po më ky akrobat është. Po që s'është akrobat atëherë, e kupton që teza jote vlla, jo po 2007-ën nuk do e gëzoj dot me Berishën e këto. E kupton që është futur thellë se nuk e ka pas të gjë, as Berisha, as Nano, as Meta, nuk ka pas linjë që ka ky. Ky është futur vërtet thellë vlla. Ky këto nuk i ka pikat të forta. Nuk i ka pikat forta. Sepse gjërat kryesore i ka kundër tyre. Edhe të ketë bërë këto bashkëpunime do t'i bëjë se s'ka nga t'ja mbaj. Kështu funksionon jeta. Ky pikë të fortë mund të ketë vetëm atë që të kam thënë unë. Ka dhe mbështetjen këtu, ë? Prit më. Ky mund të ketë vetëm origjinën nga gjyshja. Mos më vajte atje prap. Ajo është pika e tij më fortë, që shqiptarët nuk e din. Çfarë është? Unë mendoj.
Kolombos, vla. Më ke thënë Kolombos ti mua. janë Rockefellerët. Zërbe, Po, më ke thënë ti mua këto. po. Po është e sigur. Rockefellerët janë Collins, Collinsit janë Colombo. Se Dhe si ka pas gjyshja e ti mbi emrin? Colombo. A, Kolombo e ka pas? Po, mbi emrin edhe të... Po gjyshja nga anë e babait, thua ti? Anë e babait. A, nga anë e babait. Colombo. Colombot janë, një ka Colombo, të gjithë janë Genovez. Dhe Kristofor Kolombi... A i s'ka lidhje. Nga tashmo, nga Kristofor Kolombi, një fis janë. S'ka Kolomb tjetër në botë, vetëm fisi Kristofor Kolombit. Qarë ka Kolomb në përbot, janë nga i fis. Për mo, sa kota një digjot, të duket e besueshme kjo që ja e zëmë se ka një lidhje të tillë, fare fisnore me Po koma. i ndjekin ata këto më linjat. Ku i kemi njerëzit tanë këtu? Cili nga këta 15-20 që rjedhin nga kjo plaka Kolombo është mirë përshtatshmi? Ky është tip që ju vinte u servilose që ju vinte nga mbrapa. E kanë marrë, e kanë trajnuar, i kanë thënë ti e gjaku tonë njeri u jonë, a që ta ka përqindje gjaku. Edhe ky është përshtatur, ju është bindur për çdo gjë. Pra ti thua se kohë që Po, Gjaku, dominon. ti thua Gjaku dominon. Po dominon pa tjetër. Këta gjithmonë i ndjekin linjat e tyre të gjakut. Elita botërore. Gjithmonë i ndjek. E harova Gjaku në anglisht, e shikon? Kam kaq kohë shkoj Dexterin dhe harova si thua Gjak në anglisht. Sangu e kenë Jo, në anglisht si është Gjaku. Blood. lat. Pyetën, blood. Pra për ty sa kohë blood është vazhdon të mbetet kriteri rëndësishëm shumë në çdo Linjat lidhje. e gjakut janë kryesore të këtyre linjat e gjakut. E unë them që këta mund të ketë pikën e tij më të fortë. Po nuk ka këto thua ti të tjera. Nuk janë këto të tjera thua ti George Sorosi, Mirë mo... aftësia e tij, apo janë dhe janë në qoftë se s'dita mbaj Palexhon e përzem pasaj, po ky dita mbaj dhe Palexhon. Pareggio çfarë është për ata që nuk dinë futboll? Ai që mban Xhonglimi. Xhonglimi. Pareggio çfarë perde. Dhe ti o Zakot, për shembull, duke menduar vërtet, duke besuar që ky mund të jetë Kolombo, Po, pra që ti elit me Rockefellerët të Kolombo. po. Do guxosh të dalësh përballë këtij. Soros ishi klysh i vogël i Rockefellerëve, një konë e Rockefellerëve. Po, dhe ti do guxosh ndërkohë të dalë rivalti 2027. Se kjo është, dëgjoj, kjo do të jesh trivi madh, vllai them. Ha? Që të prishësh punë. Unë nuk diskutohet që do t'i dalë. pse, sa? Unë jam përfaqësues i popullit. Kupton? Ai po e mundi populli, le ta mundu pas. Po pse ma pjerdhin Kolombot po popullin atë. Po. Ti vetë më ke thënë. Ka raste që Edhe pjerdhin? Ka raste që ata nuk realizojnë çdo gjë që duan. Shiko, me që e ape këtë fjalë, Për ta mbyllur se për ta mbyllur, po është esenciale kjo. Unë do t'ju dalë atyre kundër për pandemit. Nuk do lejoj që ata të bëjmë pandemit. Do ndaloj kalimin e avionëve dhe elmin e ajrit nga qielli i Shqipërisë. 0 avion që s'përkatin me chemtraile. me çfarë? Me? Chemtraile, janë këto elementet kimik që futin në avion këta, alumim, barium, mërkur, për të elmuar barin, bari elmon kafshët, njëkohësisht... Kafshët jam ne? Kafshët jam ne, ja ujku, ja smuret ujku, smuren gjithë habitati i... Gjithë ekosistemi. Primore, gjithë zinxhiri ushqimor. Dhe nuk do lejoj burgun digital, ku të gjithë të kenë në qafa të burgun digital, do t'ju dalë kundër në planet e tyre për të vënë mikrochip, do t'ju dalë kundër, sa do mundemi, se kjo është lojë madhe në gjithë botën, do t'ju dalë kundër në heqjen e keshit të paras këto që po bën ky, do t'ju dalë kundër në heqjen e pronave bujqësore dhe shkatrimin e fshatit, do t'ju dalë kundër në shtetëzimin e pronave, se këta do t'i shtetëzojnë dhe palatet, gjitha sinkone e komunizmit, një lloj. Do t'i dalë kundër në ndalimin e përdorimit të karburanteve, edhe Bill Gates i tashit doli dhe tha agenda e jeshile tona për ngrohen e motit, ka qenë e gabuar, tha. Ju e mbani mend, dilte ky që është mbret tash, ka qenë princ atëre, mbreti britanik. Dilte edhe 20 vjet ka do përmbyten kaq përqind, do ketë kështu emigrim për shkaqe të përmbytjeve, lëvizje të mëdha të njerëzve, mashtrime, ajo algori dilte bota nuk do jetë kështu siç është sot pas 20 vjetësh, do me lo vetëm mashtrime, ja benin
do shtohet ujë se do shkri Arktiku, asgjë s'ka ndodhur. Bota është siç ka qenë miliona vjetë, miliarda vjetë, kështu do jetë përsëri. Dhe janë dhe budallënj, se thonë po shkrin akuj tot do ketë të thonë përmbytje. Në fakt është e kundërta. Kur shkrin akulli ka do më thënë akulli kur ngrin e shton volumin apo e pakson? Kur ngrin apo kur shkrin? Kur ngrin. E rrit volumin. Kur shkrin e ul volumin. Pra, duke qenë që 5 shtatat e icebergëve janë ujë, 2 shtatat sipër, kontributi më i madh do të jetë nga akulli i ngrirë poshtë. Pra, akulli i ngrirë poshtë, 5 shtatat e akullnajës e ulin volumin kur shkrin, jo e zmadhojnë. Pra, në qoftë se shkrin akujt, nuk shtyhen detet, po të riqen, kupton? Mi po këta dhe budallënj, si punon truri, kupton? Flasin gënjeshtra pa idem, më kupton? Do më dhe po shkrin akullnaja të riqet deti, nuk shtyhet. A më kupton? Po pa, qartë, nuk vjen... Ta thonë do ketë përmbytje, do përmbytën kaq, do shkrin akujt, do me budallënj komplet, kupton? Akullnajat janë 5 shtatat poshtë, ato po shkrin të riqet deti, sepse akulli fryet. Qartë. Më kupton? Do me gënjeshtrat më dha. Tash Bill Gatesi doli dhe e pranoi, tha kemi gabuar, prandaj Trumpi e të riqte nga dhe pranuan që duhet i rikthehemi energjisë nukleare, ju ka mbërthirje prap njerëzve që, do më dhe shteteve që mund të reinvestojnë në energjinë bërthamore. Kupton, energjia bërthamore është energji që me të cilën e fuqishme, e cila me po këta duan të ndalin zhvillimin industrial. Janë këta përfaqësuesit e transhumanizmit që quhen, ky Yuval Harari, që është ky Çifuti që i quan tërë njerëzit. Këta kanë dalë do me kundër humanizmit. Shkenca, shiko, zhvillimi shkencës çani, është në përmjet, dy fjalë do them, është në përmjet zhvillimit të mendjes. Mendja zbulon shkencën. Dhe shkenca përdoret për të mirën e njeriut, pra i shërben humanizmit. Këta duan të përdorin tash shkencën në mënyrë antihumane për të luftuar njeriun. Dhe këta do të humbasin, transhumanistët do të humbasin betejën me historinë, sepse njerëzit kanë filluar të zgjohen. Edhe këto që themi ne, zhvillimi i njerëzve nuk bëhet vetëm nga bodrumet, bëhet edhe këtu. Ne elaborojmë shumë, njerëzit fillojnë mendojnë, ore, dale, zgjohen, që janë në gjumë, një pjesë janë si bretkosat që kanë mbetur aty në tenxhere, ngrija volumin e temperaturës sa të duash ti nuk kërcejnë, nuk dalin, kupton? Pa ma një pjesë tjetër mund të kërcejnë, mund të dalin. Për shembull, kundër diktaturës digjitale, populli mi emancipuar në botë që janë britanikët, po benamin, po i rëzojnë. Kanë betur, si pas sondazheve, socialistët, laburistët kanë ngelur me 5 vende në parlament, qofse pa në zgjedhje nesër. Pra 5 mandate ka ky kryeministri Starmeri që del, është kukulla i këtyre iluminatit, që del flet për këto diktaturën digjitale. Ama një lloj si ky që kemi ne. Ky është akoma më këllir. Dhe këta konservatorët prap 16% janë. Jo ka marrë ai Farage, reformatori. Ju ka marrë, po të bëhen nesër votimet, merr nesër 400 mandate. Ky që se Ramsi e tallë këtë Farage. Ai në vitin 2019 e krijoi partinë. Po i mund apo i shkatron, ai kolli është në Cako, po për ta mbyllur vjen një pyetje për ty, thotë. Lutem pyetje Cakon Çani. Mos ndoshta europianët dhe amerikanët janë kundër grojës globale sepse i hap rrugë tregtia arktike që sot janë të ngrira, thotë Kinës dhe Rusisë kryesisht. Si? Pra, mos ndoshta europianët dhe amerikanët janë kundër grojës globale, vjen një pyetje, sepse i hap rrugë tregtie arktike. Tash pak e çuditshme të kuptuar në shqip, nuk kuptohet mirë. I hap rrugë tregtie arktike që sot janë të ngrira, Kinës dhe Rusisë kryesisht, nuk ka presja asgjë dhe nuk kuptohet kuptimi. Nëse çon si ka varja, dëgjoj. Po ka një betejë me Rusinë, sepse Rusia arktike, po nuk kuptohet. Dhe shiko, një nga çështjet ka pse diku arktike në Arktik. Po pra, arktike pra atë them unë. E mo të mallrave të mineraleve që mund të shfrytëzojnë në Arktik. Po apo jo? Si mendon ti? Po s'ka lidhje kjo me punë. Beteja për kontrollin e Arktikut. Pra nuk është puna e mbytyjes, pra më thotë. Nuk është puna e mbytyjes që thotë Sako. S'ka mbytje, mo ç'a mbytje. Po pra, mos është kjo arsye pra.
thjesht tregtia. Jo, këta e kam për depopullim, shiko. Këta që kanë agendën jeshile, Është depopullim, janë mbretërit e depopullimit. Këta thonë, duhet të bëjmë, këta duhen të ulin energjinë, sepse energjia është fuqi. Në qoftë se ullet energjia, ullet populata botërore. Këta thonë, mos përdorni për mjetet e transportit energjinë e hidrokarbureve dhe mos përdorni energjit fuqishme hidrike dhe këto, po për hidrike nuk dalin dot, sepse s'kan dotje, po dalim për këtë energjim përthamore, thonë kanë dotje radioaktive, mbeten këto mbetet radioaktive që ndotin tokën dhe nuk duhet të përdorim këtë lloj. Mirë po, kjo do të ulte fuqinë dhe zhvillimin e industrisë, sepse metallurgjit nuk punojnë dot me energjinë që bëjnë këto energjinë jeshile, që bëjnë këto plakat e këto mullinë të erës. Më kupton, pra kjo bëhet për depopullim, është agenda për depopullim. E kisha fjalën këtu. Unë, për shembull, kam që më 2012 e tregove t'i radhën e para të intervistën time, që thash burgu digital do t'i vihet në qafë njerëzimit. E tham ato. Dhe unë, për shembull, t'ju bëj thirrje njerëzve, hajde të dalim kundër keqlesit që kërkon të bëj Trumpi. Hajde të dalim kundër Trumpi? Ky, më fal, Rama. Hajde të dalim kundër... Tani, sot do e bëjmë tani atë, se ti më the do flasim më vonë, fillove ta bësh tani. Jo, më jo. Fushatën. A më se do flasim njëri tjetër, mo? Po, dakord, më flasim, po e kam fjallën këtu, që njerëzit nuk ngrihen, mo, nuk kuptojnë këtu, s'kanë të gjegje. Atëre, që ke që, po që do të ndihmosh njerëzit atëre, çdo të Po, ndihmosh. duat ja u them o njerëzve, të ngrihen, të ndërgjegjësohen, paraja në xhep është fuqi vlla. Ai kërkon të ta heqë këtë fuqi. Çako ti je me Trumpin apo je me Maduron? Në këtë, po themi, luftë, ose teatr, varet se çfarë, nuk e dim tani. Unë s'jam me asnjë, unë analist jam. Në këtë rast nuk do të pozicionohesh. Unë analist jam, unë s'jam politikan, po t'isha politikan, do flisnja, do ndiqnja interesin e shqiptarëve. Ose Interesi shqiptarëve cili është pa në këtë rast? Është interesi interesi? shqiptarëve është mos i kundërvjen Amerikës. Pra janë me Amerikën në trafikun pra këtë narkon e madh që po bëhet, ka janë në kratë amerikanë, nuk janë në kratë të Madurës apo jo. Pra është një interes në vendit kjo që po ndodh. Ajo që tha ai që kanë hyrë shqiptarët e këtu. Po patjetër, ne duhet të kemi lidhje me Shtetet e Bashkuara, gjithmonë të jemi bashkë me ta. Kështu duhet mbyllim emisionin këtë kohë. Patjetër, si politikan, kurse si analist, s'tem as kështu, thjesht bëj një fotografi aty me aparatin tim të kulturës time dhe të syve të mi, bëj një fotografi dhe u them njerëzve si e shikoj unë. Një e lezetshëm shumë, një i papari. Do flasim me Cakon, dhe kemi shpesh Cakon, sepse do vi momenti kur do vi me platformë në emision. Atë unë do jemi rep me Cakon, do i them zotri, më thuaj burimet e të ardhurave, më thuaj këkën nga mbrava, kush në mbështet, cilët janë njerëz në Amerikë, kush zyrë do të presin në Amerikë, e tjere, kanë ca pyetje tjera që nuk do t'i bëj publike tani, po do bëjmë intervistë vërtet të fortë me Cakon kur të vi momenti. Kur të vi momenti? Erdhi momenti. Shiko, 2006 duhet ta shpallësh ti, duhet një vit fushata jo. Kur këta të fillojnë të deklarojnë për president nga populli që do ta diskutojnë, sigurisht që do ta shtojnë intensitetin e shpalljes, po shpallja zyrtare do bëhet kur të lejohet me ligj shpallja zyrtare që të ketë fushatë. Ishim Alfred Cakon, zonja zotrinj, iku dhe kjo e mërkur, uroj që të keni kaluar një mbrëmje të qetë dhe interesante me ne sonte, ne bashkë takohemi të premten me Ilir Kullën dhe me sigurit të ftuar tjerë. Deri atëre ruani veten toksor dhe mos harroni la vida con Dio.